Skuadra e shpresave arriti një fitore fantastike me përmbysje në sfidën e vlefshme për eliminatorit e Europiani, duke mbajtur vendin e dytë në renditjen provizore në grupin e katërt. Në Elbasan Arena, ku Qezinë e Vegjël dhuruan një spektakël të vërtet duke mundur Hungarinë 2-1, dhe tashmë gjen veten në kuotën e 12 pikëve, një më shumë se Izraeli, dhe është shkëputur nga Hungaria dhe Greqia. Pas një pjesë të parë e mbyllur me rritet paprekura ishin miqt që goditën në minutën e 55, kur Gera shfrytëzoi një gabim në mbrojtje të Hoxhallarit, por disavantazhi nuk i dekurajoi Qezinë e Vegjël dhe pas disa rasteve ishte Rej Manaj që gjeti golin e barazimit në minutën e 69. Një sinjal i qartë nga sulmuesi i Interit për trajnerin e kombëtarës së madhe Gianni De Biasi, se nuk është një lojtar për të mos u marrë në konsiderat. 10 minuta më vonë, pas një krosimi të Latifit, një nga lojtarët më të mirë në fush, Herdi Prenga i dhuroi fitoren Shqipërisë. Për 21 vjeçarin i lindur në Zadar të Kroacisë, goli i parë me fanellën Kuqezi. Goli vjen po më zbi fitoria është 10 tjetër dhe jam shumë i kënaqur që fituam 2-1, ishte e vështirë ta kthejmë ndeshjen se gjithë ndeshjen e kemi bërë ne, po bërën gol ata me fat. Dhe jemi shumë kënaqur për këtë fitore, po tani duhet mendojnë të punojmë mirë se kemi akoma 2 ndeshje që mund të na çojnë në kualifikim. Shpresat tashmë kanë dy transferta mjaft të vështira për të mbyllur fushatën eliminatore kundër Greqisë dhe Izraelit.